إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه. E falenderojmë të madhin Zot I qofshim fal me falenderimet më të përzemërta që I takojnë atij. E lavdrojmë shumë, e madhërojmë pafund atë I cili e meriton çdo falenderim, çdo madhërim dhe çdo lartësim. Ai është Allahu xhelle xhelaluhu wa taqaddaset esmau, krijuesi I madh I qiejve dhe I tokës, dhe mbi të gjitha vëllezër dhe motra të nderuara ju begatoftë I madhi Zot krijuesi jon I dashur. Mos të kishte dëshiruar ai ne s'do të ishim fare në ekzistencë. Prandaj nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit e falenderojmë shumë atë, krijuesin ton pra, I cili lavdet mëdha që na krijoi, falenderimet pa numërta që na krijoi nga njerëzit, krijesën më të lartë Ti, dhe lavdrime dhe madhërime të jashtëzakonshme që na mundsojnë neve të hyjmë në autostradën e pastër dhe të bukur islame. Atë që udhëzoi fuqiploti I madh, sunduesi suprem I këtij universi në rrugën islame, kush se hum dot atë. Dhe ai që devijoi, mbasi I pa argumentet nga ky islam madhështor, se udhëzon ata askush tjetër, përveç se nëse I madhi Zot dëshiron mbas mohimit. Dëshmojmë Efe subhanallah al-adhim për nga dëshmia. Dëshmojmë me dëshminë e madhe të shahadetit, me dëshminë e madhe për cilën u kriju njeriu, me dëshminë më të madhe që na mësoi I madhi Zot fuqiplot vet, që ai është një edhe një I vetëm. Dhe Muhammed Mustafaja, vëllezër motra të nderuara, ishte njeri si ne alayhis salam. Njeri, por I pejgamber dhe profetit madhit Zot. I veçuar me islam, I veçuar me Kur'an, I veçuar me shpallje hyjnore. Sot do flasim për 1/3 e Kur'anit. Për 1/3 e Kur'anit. Me fol për 1/3 e Kur'anit derisa të vdesim s'kemi mbaru. Se Kur'ani, se subhanallah, për nga ajeti, për nga komentet, për nga thellësia, për nga deti pa bregdet, për nga mirësia, për nga vizioni, për nga kuptimi, për nga morali, për nga ligji, për nga përcaktimi, për nga fillimi si filloi, për nga mesi si erdhi, për nga koha që jetojmë, po derisa të shkatërrohet kjo botë, po derisa të vdesim ç'a ndodh, ku shkon shpirti, pastaj dita e gjykimit, trupi dhe shpirti para të madhit Zot, gjykimi I madh dhe me radhë deri stabilizimi në xhenet, në xhenem. Imagjinon këtë libër universal madhështor në gjitha dimensionet, udhëzimi I pasur për njerëzin, shpjegosh 1/3 me xhuma, s'ke thonë gjë të vërtetë. Jo, e vërtetë është. Sepse në pikat shkurtra, këtë sure që do përmendim sot, e dëgjoi Muhammed Mustafa alayhis salam një shokun e tij duke e këndu. Ajo është e vogël. E mëson dhe I fëmijë I vogël. Tha, ka këndu. Tha, po I dërgumi I Zotit. Atë sure që e peshon Zoti sa 1/3 e gjithë Kuranit. Pra, nëse e ndan Kuranin 3 pjesë, një pjesë e plotson gjithën kjo sure. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thuaj në mënyrë urdhërore. Dhe mos thuaj gjë tjetër pra mbas kësaj. Thuaj një të vërtetë absolute. Thuaj diçka që të ka hije si njeri. Zoti është një dhe një I vetëm. Ai është Samed. Samed çfarë do të thotë? Samed do të thotë që të gjithë kanë nevojë dhe janë nevojtar për të, për kërkën s'ka nevojë madhi Zoti qofshin fal, se është I panevojshëm për gjithëkënd. Sa 1/3 e Kuranit, sa dush merr nga kjo sure. Vetëm kjo, sa e bukur është kjo Samed, se njerëzit atë vijnë në xhami. E pse? Sikur tani gjithë xhamiat kanë ngel vetëm të vijë ai se janë duke u rënuar, duke u prish po erdhi ai. Jo, s'ka nevojë madhi Zot fare erdha po erdhe ti. Samed do të thotë që je I panevojshëm ti me ardh në xhami e më u bë musliman.
Fare. Sa ai u bëre ti musliman, nuk u bëre ti musliman, ai është gjithë fuqishmi absoluti i panevojshmi për asgjë. U bëre ti musliman, s'u bëre musliman, s'ka lidhje me të madhin Zot, ka lidhje me ty që humbe një shans të madh në jetën tënde. Allahu Samet do thot, çdo krijesë që e krijoi në univers, brenda universit, jashtë universit, kudo qoftë, ka nevojë për krijuesin absolut, sunduesin e madh, Allahun xhelle xhelalu, kurse ai s'ka nevojë për askënd. E pyetën, një nga sebepat që tregojnë komentuesit e Kuranit, pse zbriti si sura. Sebebi. Kur erdhi profeti alayhis salam, bota ishte në errësirën e kuptimit të madh të Zotit. Kishte humb kuptimin e subhanallahu al-azim të asaj që shpjegohet sot me dimensione të gjëra, kush është sunduesi i madhëgjësisë. Dhe i than profetit, ky Zot që po shpall na tregon ka fis, çfarë ka? Ka familje. Hasha lillah. Po ka që ishte kuptimi. Than na trego, ka familje, ka bab, ka nën, se nuk e kuptojshin dot sa i madh është ai. Ka fëmijë. Edhe Gjebrail Emini zbret dhe shpall surën sa 1/3 Kuranit, thoi ai është një. S'ka nevojë për kërkon, gjithë kanë nevojë për të. As s'ka lindur kë, as nuk është i lindur, absolut dhe i përjetshëm gjithë pushteshmërinë e vet, s'ka fillim dhe s'ka mbarim, i përjetshëm dimensionet e kohës, ai ka kriju, i ka rënuar ato për sa i përket, të ndikojnë ato në madhështinë dhe në qenien e tij. Walam yakul lahu kufuwan ahad, asnjë si afrohet, asnjë s'është i barabartë me të, asnjë s'mund të pretendojë asnjë grimc nga ajo që i takon atij. Njëri fuste më u fal namaz. U fal si gjithë ne, imam. Ku kishte zbrit kjo sure, i kishte shku në thellësinë e shpirtit, e donte shumë. Dhe u fuste namaz sot e surën Fatiha. Pastaj fillote me kënu një sure, e dëgjote xhamati, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, po këtë sure. Mbaronte këtë knote pastaj nga Kurani, çfarë donte. I herë, 2 herë, 3 herë, 5 herë, 10 herë, shumë herë, edhe shkoi nga profeti alayhis salam, i thonë dërgumi i Zotit, imami që ne kemi. Se i thanë herë atij, ka mundësi i thanë na e bësh të larmishme se Kurani, prandaj ka ardha që i plot se knohen sure ndryshme, në dimensione ndryshme nga herë me aktualitetin me cilin jetojmë. I tha ai, unë këtë e këndoj. Qofse doni ri imam, qofse doni veni i tjetër. Me drejt, komunikim normal. Ato shku nga profeti, i thanë, dërgumi i Zotit, ky këndon vetëm këtë sure. Ta kishte ndruar, ta bëj të larmishme. Mbaron Fatihan, Kul huwallahu ahad, Allahu samad e merat. I tha profeti, pyeteni atë, pse e bën këtë? Jo si ne sot që gjykojmë për herë, thoi kështu 2 fjalë atij se pas ka bërë gabim. Jo, mos u nxito, të bega tofti i madh i Zot. Pyete tha, pse e bën këtë ky njeri? Çfarë shtyr këtë? Shikoj komunikimi profetik. Tha, pyeteni, pse e bën këtë veprim? Dhe e pyetën ato, than, pse na e këndon gjithmonë? Tha, se kam dashuri të madhe për këtë sure. E du shumë, nuk mund ta fali namaz pa e thënë këtë sure madhështore që është sa 1/3 Kuranit. Dhe erdhën i thanë, o i dërguari i madh i Zot, tha, e këndon nga sepse shumë e don. Tha, 2 gjëra atëherë mësojni. Siç e don ky këtë sure, i madh i Zot e don atë. Siç e don ky këtë sure, dashuria për këtë që e ka me këtë sure, në xhennet do ta çojë. Surja sa 1/3 e Kuranit, në qofse nga mëngjesi deri mbrëmje, nga mbrëmja deri mëngjes, e këndon 10 herë, i gradacele ke në xhenet. Kështu ka thonë, kush e këndon 10 herë, po 10 herë, jo duke pa film, edhe duke thonë Kul huwallahu. Siç na ndodh që hutohemi, jo, nuk njëjtashtu. Duke bë bisedë, për se po them Kul huwallahu, po bëjmë dhe pak bisedë. Jo, i përqendruar dhe të kuptosh atë që thu. Si thot, mos hyni në namaz duke qenë ndehur, se nuk dini çfarë thoni. Islami është kulminacioni i ndjeshmërisë logjike kur e thu diçka. Si thojnë për Muhammed Mustafa alayhis salam, heshte shumë në kur rrinte, nuk folte shumë. Kur fliste, gjithë dëgjoni. Kur fliste, s'folte më kush, se fliste fjalë të mençura me ndjeshmëri dhe emocion të plotë. Dhe gjithë heshnin pastaj, se ishte niveli më i lartë i kuptimit dhe niveli më i lartë i ndjeshmërisë Zotit ti, i qofshin fal. Kush e thot 10 herë gjatë ditës, një gradacel, një shtëpi madhe, e ka dhurat nga i madhi Zot në xhenet, për nga vrera dhe për nga madhështia që e ka. Thuaj në mënyrë urdhore, Kul, thuaj, ai Zoti është një, i qofshin fal atij, s'bën dy. Themeli e subhanallahu al-azim
për nga themeli, i lartësuar qoftë ai që na krijoi, për nga mësimet hyjnore. Fillimi i kësaj sure, thuaj ai Zoti është një, o themeli i fesë islame. Themeli i besimit ton. Kush e ngulit thellë këtë në shpirt dhe në zemër, që Zoti është krijuesi i madh, një dhe një i vetëm i këtij universi, adhurimi absolut i takon vetëm atij, nderi i madh njerëzor. S'ka nder, tjerat janë kot pas, i lodhu kot. Do të lodhesh kot, bëj diçka tjetër përveç kësaj, e cila shuhet me vdekjen. Kurse kjo që po themi ne sot, fillimi i kësaj sure sa 1/3 e Kuranit, kjo fillon me vdekjen. Kjo të hap dimensione tjera kur vdes. Gjëja parë që ka të bëjë me këtë që ne po themi, men kana akhira kalami la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Tha kush fjalën e fundit e ka, që Zoti është një dhe një i vetëm, xhennet i shkon shpirti. La dhe motër të begatoft i madhi Zot, gjithë do vdesim. Kul inal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tha vdekja që po i devijoni asaj, do t'ju takoj një ditë. Kështu ka thonë, mulaqikum, tha do e takoni një ditë atë. Është ajo që ti do e takosh patjetër, çdo kënd botë apo çdo ngjarje në botë mund mos ta takosh kurrë. Vdekjen thot do e takoni një ditë, sado që s'doni ta takoni. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada. Pastaj ktheheni ka ai që e ka ditë fshetën dhe dukshmen universale, po edhe tjetës tënde. Dhe ju informon juve me detaj çfarë punduat gjatë gjithë jetës tuaj. Ky çast madhështor e madhi Zot në ato çaste na fuqizov që të themi la ilaha illallah. Amin ya Rabb. Në ato çaste duhet me qeni kujdesshëm. Me qeni fort dhe i durueshëm. Që me thonë, la ilahe illallah. S'ka Zot tjetër përveç Allahut mëndueshëm, Zoti është një edhe një i vetëm. Shikoje pra, pse është 1/3 e Kuranit. Thuaj, ai Zoti është një, kur bëhesh musliman. Thuaj, ai Zoti është një, çdo ditë jetës tënde. Thuaj, Zoti është një dhe jeto me të, në çdo çast jetës tënde. Dhe thuaj, Zoti është një, kur ja dhuron shpirtin atij. Mbasi vdes çdo njeri është shpjeguar me Islam dhe shpirti shkon ke i madhi Zot fuqiplot, si shpjegon Kurani ila rabbike yawma idhinil masaqa, në ditë shkohet thot ke sundusi që të krijoi. Kurani e thot këtë, i ke 3 pyetje madhore. I dhe përgjigjet e kësaj, të begatoft i madhi Zot. Si dhe përgjigjet e kësaj, ke jetu kot në këtë botë. Si dham përgjigjet e kësaj, ikën sekonda kot, hijen si për tokë, s'ka pas vlerë. Ju që më dëgjoni, edhe unë që po flas, për mua është akoma më turp se po e flas. Ta thush këtë dhe mos ta praktikosh, është turpi më i madh sipërfaqe në tokës. Pyetja bar, kush është ai që të krijoi? Dhe duhet me thonë, Zoti i qejve dhe i tokës, një dhe një i vetëm. E kalove provimin. Kush është feja me cilën jetove në tokë? Islami, i bukur dhe i pastër duhet me qenë përgjigja. Ai që u dërgu për ne mas Muhamedit a.s. Kush që i dërguar i Zotit tek ju, Muhammed Mustafa a.s. mbaroi provimi. Kto si jep përgjigje çdo kush, se kështu mund të mësoj çdo kush. Kto do t'i japi përgjigje ai që e ka pas një jetë madhin Zot, që ka jetuar me Islam dhe ka ecë në rrugën e Profetit a.s. Dhe kështu vazhdon kur dalim përpara sundusit madh gjithësisë, siç është shpjeguar. Jo me ju kshefu ansaka subhanallahu al-azim, për nga panorama e surës Qalem që tregohet. Ditën e gjykimit, miliarda e miliarda njerëz përpara të madhit Zot. Harroje për i çast je sot në xhami, futu në realitetin e ditës së gjykimit. Harroje që jemi sot në xhuma. Dhe tani mendo për i çast, mos shiko, po mendo. Gjithë ne që jemi këtu, në i çast dimensioni që do dalim përpara të madhit Zot. Thot jo me ju kshefu ansak, në ditë që i shpaloset apo i shpallet njerëzimit sundusi suprem. Në ditë janë me miliarda njerëz, nga Ademi a.s. deri ka i fundit që vdes në kiamet. Dhe gjithë secili ka pas besimin e vet, ideologjinë e vet, apo mos besim fare, apo gjëra të ndryshme, dikush me besim të lartë, dikush me besim dobët, po ka qenë musliman dhe musliman e ndershme, dikush hipokrit që ka bërë si musliman dhe i ka bërë dëm Islamit. I thot sundusi supremi këtij universi. I thot gjithë miliardave. Sot, subhanallahu al-azim për nga fjala.
I lartësum qoftë ai për atë që thot. Tha sot dita drejtësisë, gjithë secili shkoi ke Zoti vet. Vlla dhe motër të beqatoft i madh i Zot, gjithë secili i thuhet, gjithë secili gjej Zotin e vet. Yawma yukhshafu an saq wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Tha i shpaloset ai, i tregon ai për madhështinë e vet në ditë dhe i thot, shkoni të gjithë ke zotrat e juaj. Tha ato që më kanë adhuruar mua, thot Zoti i gjithësisë. Ajeti jep kuptimin. Tha përveç atyre që më adhuruan mua një dhe një vetëm, ato le ta dinë që jam unë ai krijuesi i qejve dhe i tokës. Dhe ftohen thot që të binë sejdë. Se ç'a bëjmë ne? Gjoja më e lehtë që është për ne që e ndjejmë shumë atë është që i bëjmë sejdë të madhit Zot duke e madhëruar, quhet madhërimi më i lartë në Islam. Kur sunduesi i madh i gjithësisë sot në ditë gjithë secili shkoi ke Zoti dhe asaj që ja ka dhënë shpirtin dhe për atë për cilën ka jetu, gjithë secili hutohet. Musliman thojnë, të madhin Zot jemi duke prit ne, atë me adhurume i bë sejdë. Se sejdë ata qetëson shpirtin se barrat e mëdha njerëzore hiqen me sejdë, që do thot. Kur i bën sejdë të madhit Zot është, ka thonë profeti, më afër me Zotin jeni kur jeni në sejdë, lutuni se ja u pranon. Sepse është maksimumi i adhurimit, i përuljes, i respektit që mund t'i bëj krijesa krijuesit mëdhërisht. Përulesh vetëm atij, dhe askuj tjetër përveç ti, qofshin fal atij. Sejdja është gjë e madhe dhe sapo ai thotë i madhnushmi në ditë gjykimit, gjithë secili të kërkoj Zotin e rrejshëm përveç atyre që më kanë adhuruar me drejtësi një dhe një vetëm. Musliman bin automatikisht dhe muslimanet e ndershme në sejdë për të qetësuar shpirtin në ditë frikshme, për t'i treguar të madhit Zot, ne jemi ato që u falqim për xhuma. Ne jemi ato që t'jemi fal 5 vakte, pak t'jemi fal, po i kemi fal paktën 5, se meritojshe 5 miliard. Thot transmetimi, hipokritët që kanë ardhur në xhami dhe kanë pas qëllime tjera, kanë hyrë në Islam me i bë dëm Islamit dhe s'kan besuar të madhin Zot dhe ditën e gjykimit, duan të vazhdojnë mashtrimin në atë ditë, i madhi Zot i ndalon të binë sejdë se si ja jep respektin me bë sejdë në atë ditë përveç të sinqertëve dhe të sinqertave. E lum, qul hu Allahu ahad, lum ai që e kuptoi, thuj Zoti është një dhe një vetëm, jeta ime është e lidhme me të. Zvej kënd me të, veja atë të parin, kur s'ke për të mbeti fundit. Jeto me të madhin Zot, se nuk mbaron kur vdes, siç mbaron për ato që se besojnë dhe adhurojnë. Fillojnë dimensione të mrekullueshme. Sa je këtu me atë në shpirt, dhe në zemër dhe në mendje dhe në rrezik do ta gjesh atë në çdo hap duke trujt dhe u kujdes për ty. Fillon dimension madhështor mbas je jep shpirtin. Bin muslimanët dhe muslimanët e ndershme në sejdë dhe thojnë, ne s'kërkojmë Zot rrejshëm, se Zotin e qejve dhe tokës adhurojmë, ja ku jemi këtu i madhi Zot të qofshin fal. Po sporim dot neve në pozicion tjetër përveç se sejdë nga respekti i madh që kemi për ty. E vazhdon, vëllezër motrat nderuara, kjo bukuri e madhe nga çasti kur vdesim me la ilaha illallah, jetojmë me të, vdesim me të, 3 pyetjet i kalojmë duke dëshmuar të, në ditën e gjykimit vazhdojmë me të dhe në xhennet vazhdojmë me të. Fragment 30 sekonda dhe e mbyll për sonte. Në xhennet besimtarët dhe besimtarët, po ka një gjë interesante. Hebrejtë kanë bërë këtë gabim. Than, pse se shohim Zotin? Tha Zoti i gjithësisë u bën mendje mëdhej. Cilin po shefti? Po ti s'ke shans me pa një miliarder sot me thonë du me të pa me të taku, s'ka kohë me të kthy mesazh. Mos thuj du me taku Donald Trumpin se gjithë shqiptaria të tallë pastaj. Nuk e tako dot. Pse s'po e shoh Zoti kur do në orën 3 natës kur dalësh ti në dritare? Kjo është mos të kesh kuptu asnjë ngrimz besimit në Zot dhe mbi të gjitha mos të kesh kuptu të gjithë fuqishmin sa madhështor është. Thush du me pas Zotin, është mendje madhësia tepruar me njeriu. A di pse? Sepse duhet kesh respekt për të punosh shumë, shkosh në xhenet po deshe me e pa. Thush hasha lillah, ti je aq i vogël në besimin, thu, pse se shikojën? Ja jemi tani në xhuma, du me e pa Zotin. S'ke kuptuar gjë sa madhështor është ai. Është një turp ta thuash këtë. Kur e kanë thënë hebrejt, ka thënë Zoti në Kur'an, e tepruan me mendje madhësinë e tyre. Zoti don respekt sa ashtu i takon madhështisë ti. Si njerëzit sot që e kanë humbur respektin ndaj Zotit, kanë respekt maksimal për njerëzit. Erdhi drejtori thot dhe mçifet. Zot na ruaj me qenë kryeministri apo presidenti. I respekt ndaj njeriu për ulje, dridhen përpara tyre. Jo të beqatoft i madh i Zot, respektoje çdo kënd, madhëroje dhe respektin absolut për atë që të krijoi. Mos u bë krijesë pa kuptim në këtë botë.
Dhe kur vjen çasti në xhennet, vjen i madhnushmi kur i ka në fushën e fja dhe i thot, ky është çasti që është i vetëm jo kur duan njerëzit dhe si duan njerëzit dhe në orarin që duan njerëzit dhe formën që duan njerëzit, si çdo i madhërishmi, sa i krijoi gjithçka, jo ti. Ai vendos situatat dhe dimensionet, jo ti. Vjen atje në xhennet dhe inshallah neve jemi aty vëllezër, amin. Inshallah jemi në xhennet. Tha assalamu aleikum ya ibadi. Tha paqja ime qof me ju, o njerëzit e mi. E i qofshim fal atij që jep selam, kush që i madhërishmi, ai është vetë paqja. Thot assalamu aleikum ya ibadi. Tha paqja ime qof me ju, o njerëzit e mi ndershëm. O meshkujt dhe femrat begata. O burra dhe grave për mirë, thot i madhi assalamu aleikum, paqja ime qof me ju. Direkte se kanë besu që ai është një, kul hu Allahu ehad, kanë besu me shpirt që Zoti është një dhe një vetëm. Allahumma ente selam, o minke selam. Zot i kthehen, shi sa bukur. Merr mençurim në xhami. Merr mjalt në xhami. Merr begati në xhami. Merr frymëzim në xhami. Merr jetë në xhami. Merr koncepte të bukura në xhami. Merr të dhëna morale në xhami. Merr dimensione hyjnore në xhami që të zbretej koncepte hyjnore. Merr jetën dhe çdo të bukur në xhami. Than Allahumma ente selam, tha i madhi Zot, një dhe një vetëm, ti je paqja, nga ty vjen paqja. Kështu i thënë, Allahumma ente selam, ti je paqja. Një nga emrat e Zotit është i paqshmi. O minke selam, çdo paqje vjen prej teje. Tebarekte ya dhel jalali wal ikram. I madhëruar, i lartësuar pafund qofshi i madhi Zot i thonë. Pra shikoje sa të ka kul hu Allahu ehad. Thuaj në një urdhrore, Zoti është një zbojnë. I qofshim fal atij, e besojmë patundshëm që ai është një dhe një vetëm. Kështu duam të jetojmë. Kështu duam të vdesim. Kështu duam të ringjallemi. Kështu duam ta vazhdoj shpirti kur i ka i madhi Zot. Kështu duam ditë gjykimit. Kështu duam xhenet. Inshallah Zoti ka bull na e bën. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Ela'ina ahsan al-kalam wa blagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam. Lavdet mëdha vëllezër motra nderuara, i bëjmë madhit Zot për çdo gjë, për çdo dhuratë, për çdo rrezik që na dha. Mos na kishte udhëzuar këtë begati të madhe që quhet Islam, vetëm ai e din sa të humbur do të kishim qenë. I madhi Zot mos dalt asnjëri nga xhamia sot, gjithë gjinave të jetës na i fal. Madhi Zot i kemi mbi shpinën tonë gjinavet, mëkatet, kusuret, hutimet, qerat e kota të pavlera i kemi kusur ndaj teje. I madhi Zot, kemi ardhur me u fal në xhami, kemi ardhur me një të pastër na i fal gjitha gjinavet ne, familjeve tona, umetit Muhamedit alayhis salam. I madhi Zot na i fal, mëshiro, begato, furnizon, ndero, lartëso baballaret edhe nënat tona. I madhi Zot na i fal, mëshiro, arsimon, ai bë të ndershëm dhe të mirë të rinë dhe të reja tona. Shëndos i madhi gjithësisë, shpresën e majmë ke brezi vogël që po rritet fëmijët tanë, na i bë dietar, shkencëtar, hafiz Kuranit famlar. Ruaj ato i madhi Zot nga çdo e keqe. Shëndos i madhi gjithësisë, të qofshim fal, na mundësot të vdesim me fjalën la ilahe illallah. Kur ta japim shpirtin, shëndos i madh ti jesh i kënaqur me ne. Amin ya rabbal alamin. Të lutemi shumë shëndos i madh, krijues i madh i qejve dhe i tokës, na bësh nga banorët e xhenetit, na rush nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Zot i madh, të qofshim fal, na krijove, mbarqet e nënave tona na formsove. Arritëm son të dinë këtë xhuma dhe se pa mas i të mirë, as i kujdes vetë se prej teje. E madhi Zot të qofshim fal, na jep shëndet plot. Ato të cilët janë smur i madhi Zot shëroj. Ato të cilët janë me shëndet mos i smur i madhi Zot. Dhe të lutemi me shpirt na bën nga dashurit e tu për cilët s'ka frikë dhe edhe ato nuk ka për to frikë dhe dëshpërim. Na bën i madhi Zot nga të devotshmit që ti i don ato. Dhe na bën neve nga besimtarët e sinqertë që ti do t'i dërgosh në xhennetet e Firdausit. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimus salat.